Detajet të reja janë zbardhur nga hetimet për vrasjen e Glend Koçit, krim për cilin në kërkim është shpallur Armand Shakaj. Sipas burimeve hetimore, pas ngjarjes ai është fshehur për rreth 10 ditë në qarkun e Elbasanit, duke ndryshuar pamjen për të mos u identifikuar. Gjatë kësaj periudhe Shakaj dyshohet se ka qëndruar në hotele dhe apartamente me qira ditore në zona të ndryshme të qarkut, ndërsa në rastet kur i është kërkuar identifikimi ka përdorur dokumente të falsifikuara. Hetimet tregojnë se ai nuk ka përdorur automjete personale, por ka lëvizur vetëm me taksi. Dyshohet se ka qëndruar edhe në zonat e Peqinit dhe Cerrikut duke ndjekur të njëjtën mënyrë veprimi për të shmangur zbulimin. Sipas grupit hetimor, këtë lëvizje janë konfirmuar gjatë verifikimeve të kryera pas krimit. Në një moment hetuesit arritën ta lokalizonin sinjalin e telefonit celular të Shakajt në qarkun e Elbasanit dhe organizuar një operacion për arrestimin e tij. Megjithatë, ai u largua përpara ndërhyrjes së policisë dhe humbi sërish gjurmët. Armand Shakaj vijon të jetë në Arrati. Hetuesit dyshojnë se ai ndihmohet nga persona të afërt me të cilët vazhdon të mbajë kontakte. Sipas hetimeve, më 4 qershor Shakaj vrau mikun e tij Glend Koçi dhe më pas transportoi trupin në zonën e majës së Korrës në një lartësi rreth 1450 metra pranë fshatit Cerruj ku e braktisi. Trupi i pajet u gjet nga policia rreth 2 javë më vonë. Si ndodhi krimi? 34 vjeçari u pa për herë të fundit pranë sheshit Wilson në kryeqytet, duke lëvizur me motor siç duket në këto pamje, ndërsa një tjetër foto e siguruar nga grupi hetimor e tregonte atë në një servis mjetesh në orën 10:13 të së njëjtës 4 qershor përpara se të merrej peng. Më 5 qershor i riu u denoncua i zhdukur nga familjarët e tij. Motomjeti u gjet nga specialistët e krimeve të rënda në policinë e Tiranës pranë 5 majit. Blut kanë gjetur dhe ambientin ku është dërguar 34 vjeçari pasi është marrë peng, ambient nga i cili ka dalë 41 vjeçari Armand Shakaj me automjet që dyshohet se ka marrë me vete të riun Koçi. Ky automjet u kontrollua nga policia dhe në brendësi të tij u konstatua njolla gjaku të cilat u dërguan për ekspertizë. Lidhur me ngjarjen, deri më tani është arrestuar Enea Zyferi për përkrahje të autorit të krimit, i cili rezulton i punësuar në lokalin e 41 vjeçarit Armand Shakaj. 34 vjeçari Glend Koçi rezultonte i punësuar në një mobileri, por policia dyshon se ai ishte i përfshirë në aktivitetin e kriptomonedhave, që është një ndër pistat kryesore mbi të cilat është fokusuar policia. Sa kaq vijon të jetë në kërkim autori i dyshuar Armand Shakaj. Ky fundit rezulton se ka ndruar 6 numra telefoni për të shpëtuar lokalizimit nga policia. Numrat janë në emër të tij dhe familjarëve që nga valët telefonike rezultojnë se janë përdorur në Tiranë. Grupi i hetimit ka marrë në pyetje të vllain e Armand Shakajt në cilësinë e personit që mund të ketë dieni për vendodhjen e tij, por nuk ka treguar të dhëna për policin. Kompjuteret e sekuestruar te zyrat e Armand Shakajt kanë zbuluar të dhëna që lidhen me llogaritë të kriptomonedhave, duke forcuar dyshimet e hetuesve se vrasja e shokut të tij Glend Koçi mund të ketë ndodhur për motive financiare të lidhura me këtë aktivitet.